Përshëndetje mirëseri së bashku dhe jemi transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshtë informative të orës 10 ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Nga Selja Okobës, kryeministri Edi Rama hapi diskutimin e nivelit lartë me përfaqësuesve të shteteve anëtare të Këshillit të Sigurimit dhe 50 krerëve të shteteve. Delegacioni rus protestoi për praninë e Zelenskit. Rama ju drejtua duke u thënë, ndalni luftën dhe Zelenski nuk flet. Sot kuvendi zhvillon seancën e radhës, ku në rendite është edhe shtyrja e fatit Komisionit Reformës Zgjedhore. Kryetari i grupit Gazmend Bardhi kërkon largimin Ali Bej dhe zvendësimin si bashk kryetar me Oert Bylykbashin. Efektivi i repartit Shqiponia Edlir Alleshi mbeti plagosur me armëzjarri pas ditën e djeshme në Tiranë pas u zhvillua nga 42-vjeçari Klerend Bozhani, teksa po e kontrollonte. Policia jep 20.000 euro për informacionin se ku ndodhet autori, ka pasur negociata dhe me familjarët, por nuk është bërë mundur që të arrestohet deri më tani. Dy efektiv të policisë, teksa kërkonin në makinën e shërbimit për një send të humbur, kanë gjetur poshtë sediles së pasagjerit një pistolet të të. Efektivja dhe kolegu i saj konstatuan një çantë të zezë të pluhurosur, brenda të cilës ishte arma, dyshohet se arma është fshehur nga ndonjë shoqëruar apo i arrestuar nga policia. Mes drogave të reja, si që është kanabis i gelatinos, policia ka zbuluar edhe ato sintetike që prodhohen në laborator, mjaft të rrezikshme që përdoren gjerësisht. Kryeu i policisë Elbasanit Ilir Proda tha në Report Televizion se me arrestimet e mbi 200 shpërndarësve të drogës pranë shkollave është arritur deri tek zbulimi i kokave. Interi, nën kampion e Europës, e nisi edicionin e ri të Champions me i barazim dhe Sociedad në shifrat 1-1 titular dhe deri në minutën e 55 ishte futbolisti kombëtares Aslani. Bayern i dhe Real Madrid bën fest në fund, fitore siguruan edhe Napoli e Arsenali në ndeshjet e para.